në dishe tradicionale kemi arapashin që bëjmë të përbrëndshme. Nëna ime e bënte qante, unë për fat keq është një shërbim që nuk e pëlqej dhe nuk e konsumoj vet, por e di domethënë që sa herë që kemi miq që vijnë nga diku tjetër, patjetër që është një nga pjatat që prezantojmë si pjesë e kuzhinës tonë. Ti vet ke pasur ndonjëherë një incident? Në rreth të njohurish apo të panjohur? Nuk dua, do ta shtrish të duash. Unë e ke pasur këta njerëzit simatarë që u qellon gjithmonë. Dhe po më ka ndodhur që të më ketë rënqime në pjatë, që nuk është tragjedi, por që disa njerëz i sikletos shumë, unë futem tek njerëzit që sikletosen shumë. Ka njerëz të tjerë pasaj që sigurisht kanë këtë bon sensi se nuk është asnjë gjë e tmeshme. Jo, kështu jam e respektueshme, lutem shumë. Bëj sikur të nuk e bëj këtë punë, po vetëm ri dhe shoh. Gultas për 30 sekonda. Se unë pra nuk vije, nuk vije fare në sy. Histori që është për të qeshur me këtë punë rekime, se gjithmonë kur ulishim dhe hanim, gjyshim ka qenë shumë simatar, po dhe im shoj. Dhe ndonjëherë ti në gatimet e tua nuk është se vendos gjithmonë kapuçin dhe mirë është. Tani mund të ndodhi që të bjerë diçka dhe ishte nëna e kishe morti se mos babos i binde në një qime sepse a i ishe general, po gatuan të të mërë si shumë mirë. Dhe me në shpi ishte garë. Dhe tani që ta që tensionoj, një herë ndodhi që aksidentalisht i ragjushit. Që ta që tensionon të nëna filloj të tregon të një humor, dikur në fshatin e saj, ishte një gru, një burë, që i mërzitej shumë e të shoqen, që gjithë kohë, nësa erë që hante i binti qimja, një erë, dy erë, tre erë, i tha, moj grua, i tha, si nuk gatove një erë, tha, para një qime. Dhe kjo i shkreta vendosi atë ditë, tha, unë, tha, do të, u gjvesh, vuri isha mirë, gjithë shka, që të mos kishte dhe e bëri gatimin, bëri një bjurek, tëk, e bëri gati për të quaj, për të pjekur në saq, po para se të merte, tani kjo është historie, nuk është e vërtet, kuptoheni se ka dhe humorin brënda, para se të merte, se që do merte atje lartë një gjë, hipi ke kariga për të marra nga kariga në falë, të ndënjura të iranë në bjurek, tani e zuta hithë bjurek, unë dhe ta do të pjek, edhe e qojnë në furë për të pjekur, kur u këthye, bjureku doli yllë, s'kisha asë qime asë gjë, i thamë në fund, i thaj shoqje. Më në fund i tha, hëngra një byrek, i tha pa qime. E po të kam thënë, i tha. Nëse nuk e do me qime, tani mund të hash edhe me prapanicën time. Dhe kjo ishte që të tensionoj situata në mënyrë që të kuptoj që... I pas ka dhe një mësim shumë të mirë. I pas ka dhe një mësim shumë të mirë. Dhe gjyshi që nuk e pranon të fare, dhe si do më këto fjallot që ju e shumë këshu. Ti moderoj e pas. I tha, moj zojica, i tha, që thua këshu? I tha, nuk mund të thua e këto që. Dhe ne kjo në ka ngelur si histori në shtëpi që sa... Kjo është për ta bërë që... Se të ndodhë incident dhe për të mos u ndjerë keq në atë leverin dhe për ta kaluar, krijohen gjithmonë situata të tilla dhe unë e tregova inkas për të mos i vënë ato zonjat ndonjëherë në siklet kur bashortët e tyre, të dashura zonja, ju vënë ndonjëherë në siklet, tregoj unë këtë historinë që ato të qeshin pak të tensionohen dhe të kuptojnë që edhe në të shkretat që në njerëzore jemi mund të ndodhi dhe gabimi.